Po, për fund, një fjallë për gjithë ata cilë që synojnë andrën amerikane ose andrën kanadeze, si do mos aktorët një këshilla. Për aktor, unë i du njerë që janë ndrimtar e që janë gudzimshëm. Vetëm ndrimtarët edhe njerë që kanë gudzim e bojnë ndryshimin. Jo vetëm në artë, po edhe në kulturë, edhe në sport, edhe në biznes, edhe në politike, ku do tjetër. Mos t'i ndoa në ndrës, po t'jem pak ma real. Gjithmonë du të me pashë opcionin B që ka po bënë jetë, se kemë para gjykimi nuk i dim që shënë gjana dhe atje. Pashku me përëvu nuk e din tjetëri. Unë kom qërë me qenë real, një po gjana të ashtu si janë. Jo me thonë në ku me shku ku me bënë namin. Nuk mund është me bënë namin. Du të shumë punë. Shumë punë, shumë mund, shumë këmgullësi. Si qdo se njëtë, ku që nuk o e letë. E, mos ju dojë Andrës, por no, por mos janë a shkallohet si të Kosovën e vogël. Që kjo e vogla, është të e bon ndryshimi, ka të dalë. Ka qitë e matë nëaj këto. Që ditën, Dua Lipa, Rita Ora, Bekimi, e patëm edhe një... Ajo është i pari jonë që e ka thyë akullet. Ka potencial, ka shumë potencial. Unë përshpesoj që gjona du mund pak ma mirë, se kjo du të ketë një stabilitet politik kuptimi balkanik. Pa ndodhë kjo, jem na gjithmonë sëllë njëm. Blood and honey, e? Blood and honey, është e ajo... Mjallët edhe gjak, balkoni njët për... Po, e deri sa kjo zdovë, ka me qeni tension, kështu gjithmonë ka me vazhdu, po guri për shën, ma mirë flenë, është i ronë venin e vetë. Unë e tash këm dollë, nuk muj me folë për tjerë, se së më takonë, ti thënë ke ikë për veti, e po nga tregon t'i një kështu ma veti, po unë pi përvojës për flasë.